Deklarata e fortë e gazetarit, Veliaj është thirrur për 4 orë nga SPAK të premten. Gazetari Basir Çollaku është shprehur se Veliaj ka dëshmuar në SPAK për gati 4 orë mbi aferën e inceneratorëve. Nga burimet e mia, Veliaj është thirrur nga SPAK sepse nuk mund ta hetosh këtë dosje pa e thirrur kryetarin e bashkisë të Tiranës. Veliaj është thirrur të premten e kaluar dhe ka qëndruar për më shumë se 4 orë në prokurorinë e posaçme. Hermetizimi për të shkëmbyer informacion që intereson qytetarve është i frikshëm. Ka pasur mungesë kuraje që të shkohet në zyrën e Veliaj që është i përfshirë në inceneratorët, ku janë vjedhur miliona euro nga buxheti i shtetit. Në sekuestrimin e inceneratorit të Tiranës është specifikuar se ka ndodhur me qëllim pasi janë korruptuar zyrtarë të lartë të qeverisjes vendore të cilët janë zgjedhur, dhe i vetmi që ka pasur të agrin të firmos është Veliaj.